vin nga Prizreni dhe po bëjnë bujt të madhe me mbrëmje të ndryshme që hala nuk e kemi pas fatin me i përcjell. Po që jemi shnoshë rahat në rubrikën e radhës në intervist, kemi e knatësin dhe privilegjin me ju të regu trejat e 04 band. Nga një herë thonë që me i bu bashk dy shqiptarë o zorë, por ja që 04 janë një grup që funksionojnë që shësht mas mirëse. Pes artistët e këti bendi ishin tëftuarit e radhës të emisionet në Zoom. Kalu një vjet që jemi bashk, kemi hi për dy, ideja edhe... Moj përthon që rastia, unë më shumë që jemi thash bashk, që që... Po, unë e këmë bërë shumë mirë që jemi... Tash jam bashk me djemë se sa që kam qenë solist, unë e shumë shumë mirë. Jo më pakon shumë aktiv se që kam qenë, edhe po, definitivisht është punë energjie. Këngëtari Kosovaru shpre se ekipa funksionon si një dhe nuk është as pak i vështirë koordinime. Na jemi ne, realisht si me qovë gana mendimeve, ona përgjithja e muzikës, e kongëve, kështu që nuk e kemi vështirë as pak heq. Jo pse jemi 5, po realisht na funksionojmë si një personi vetëm. Dhe më thonë gjitha format e moshme, kështu që kemi kompromis kështu të gjithanshëm. Ata pikë të forte kanë performancën live. Jeronimi flet më shumë në lidhje me depërtimin në muzikë. Është ditë i madhë që funksionojmë si band në Kosovë, 04 band, pa marre, pa dhonë instrumentista në përmeje. Për posë ne jemi në realizim edhe evente familjare që në Dars, Markt dhe eventet e tjera të cilat si cimë koncertët. Po, cila ka qenë sukses, unë mendoj njëna prej disa pika, po e para që ka qenë energjia për bashkët që kemi pasë në dashnija për muzikët. Na kësaj pune nuk ja kemi njëzë vetëm për me fitu, po e kemi dash të vende e tërë. E dyta, mendoj që kemi fillu që 9 vite e kemi eduku një një tjetërin në punën që e bëjmë, edhe i mundu, pëse edhe e treta, i mundu gjithmonë që me ju përshtat dhe me ju përgjish kërkesave të publikës. Emirani të regon diçka interesante për pritjen që trevat e ndryshme u a bëjnë. Varsisht prej lokalit kë jemi dhe varsisht prej njerëzve që janë audiencës aty, e përzjedhim e repertuarin me performu aty, në atë lokalë ose në atë dorësën ku dhe që jemi, pra vasish prej eventit edhe prej lokalit edhe prej qytetit ku jemi, i bëjmë performancat, edhe e përzjedhim repertuarin. Mendoj që janë disa treva interesante ku performojnë, për shembull gjatë dorësmave ko treva interesante që i kanë kërkesat e veçanta. Po është rajoni i Prizrenit, pjesa e Opojës, është rajoni i Anamorovës, Gjiloni, jashtë Kosovës, Bujanuzi, Gjakova, Raoveci. Janë disa, do me thunë, janë disa treva që kërkujnë repertuar të veçantë edhe i kanë shirë edhe kërkesat të veçanta. Pjestari tjetër i grupit Rustemi u përgjisht në pyetjen e gazetarës, ku ka puhuar se i kanë thënë dukesh si turk. Po, është vërtet ka rastis shumë raste, e njerë si ti shojnë festeqet, do më tha, është ajo pjesa i praj për pjesës dhe përmelin, tërqili, bla bla. Po, e ka ndikimin e vesh, ka ki traditë e sa të nëve që kanë festeqet. Pia që mbaj festeqet të, se unë jam edhe pjesë orkestës FSK-s, edhe aty e kena si lesh, do më tha, mbajtja mi e kësë nuk lejvot, e tash masi mjekre nuk e rao, bide s'pa ku mësteqet. Për ndryshe, 04 band është në përgaditje të disa projekteve të reja që pritën së shpejti të publikohen në trag. Ata po ashtu e realizua një album me këngë të vjetra të përpunuara në verzionin akustik. Çka mendon grupi për zbejen e plasimit të albumeve e në fakt kur krejt ne dua muzikën komerciale e ritmika? Faktikisht kjo ka qenë edhe ideja albumit, se nuk kemi po që në bu albume heqë të ujse, edhe në këna post nevojshme në rezimin tonë në post një album, s'paku një album, kështu që kemi fillu albumin edhe ka dojnë një album që nga ka pëllqy gjithve dhe ka post feedback shumë mirë për njerëzve, edhe pse kanë hup CD-at, për në e ka post nevoj këdhe kërkesa shumë për CD-a, kështu që edhe nuk kemi mujtë nështë ta krejtë mi u donë kush ka lyp CD-a, kështu që ka një shaj e mirë, po për artistat nuk e di që atëm ashtu për kërkan tregu, ashtu për bojnë, nuk,
nuk kanë fajë rrata. Tjeshtësia dhe originaliteti janë ato veçantit e grupi që 04 dalot nga të tjerët. Fama nuk i ka ndryshuar as pas gati një dekade themelime. Por nëse flasim për dasmat, si mundohen ata të përshtaten në këtë sektor duke ditur që një aheng është përgjësi e madhe. Sa hitin e kemi ngus pak edhe për çmimin. Pe prapë se prapë të çmimi, po çmim sa s'kemi me folë. Realisht, çmimi normal. Si cili grup, si cili këngëtor, artist, band, i ka çmime të variojnë. Varsisht prej trevave, varsisht prej vendit, prej lartësis ku shkojmë, e varsisht prej njerëzve të ofërme. Do më thonë, na jemi njerëz që bojmë çmime edhe nuk jemi, s'kemi çmim fix që to se zbën, që jemi si fillim të ona njerëzore pastaj të puna profesionale. Pavarësisht që na punoj për leku shumë e vërtit, mëse vërtit, mirë po bojmë qime në këtë aspekt, po normal që ka ndryshu të regu është i egrë në këtë aspekt. Nëse unë martohem me dasë, sa pare duhet me i bogati për juve. Apo dëmën edhe burim e ta gjithë, apo vetëm ona e muzikës? Vetëm muzikën. Cilin region preferon me pas burin? Prishtin. Okej. Okay. Besaj që me vullnet të djemve, ne do të vim edhe ta hi e shem darsme. Një albine po kjo shqiptari. Kjo intervjis nuk mund të përmbyllet ndryshe vetëse me momentet interesante se si shkon përgaditja një dasme bashkë me gafat që i ndodhin. E për këtu kemi qka me tregu, sepse janë hiq më pak se 5 persona. Dasmat shumica njerëzve i shojnë vetëm të realizum, kur realizohen, po procesi i funksionimit të dasmës fillan zakonisht para sezonës edhe tek ne edhe besoj edhe të shumica e këngëtarëve, qoftë të goditja e dasmës, pastaj na kujdesim edhe për pjesën tjetër që është puna e zërimit, caktimi i zërimit, edhe sigurisht që në varë se prej cilës trev jemi, ne kemi besoj që 9 vite kemi bërë një repertuar pa modesti, një repertuar që mbulon gjitha kërkesat aty ku flitet Shqip. Besoj edhe në pjesën e Shqipërisë, sepse kemi pasur edhe në Shqipëri disa prej eventeve familjare atje dhe jemi prit shumë mirë. Këto nuk po e them se po kemi dëshirë, po kemi pasur kërkesa vazhdimisht për me realizuar evente familjare. Besoj që ajo çfarë diskutimi i brendshëm në grup që kemi bërë vazhdimisht para çdo eventi, çoft familjar, se pyetja ishte për dasmën, çoft event tjetër apo koncert, ajo ka qenë çelësi i suksesit tonë.